Në përmjet të Arbër Rejgjajnë, thot ku qëndron Radio Qiqi prej kur ka ardhë vetëvendosjen në pushtet, parashtron pyetjen, thot larg diku në Serbi, në strehën e Vučićit. Ku ka qëndru Radio Qiqi kur nuk ishte vetëvendosjen në pushtet, thot në zyret e kryeministrisë, në strehën e të korruptuarve. Kjo është nuk pe mohojnë skandalin. Këta po thonë që hajtë që dhe ju, kini ful. Sali Zyba nga ana tjetër, thot me materialet Radio Qiqi që i sigurojnë përmes ti, falide të afërta me të, ata që kanë bërë bashkë biznes, e kanë formuar qeveri, bëhen përsëri bashkë, tash kundër vetëvendosjes, si tash kundër shtetit. Po ajo teoria nuk këta që ka ful kjo. Por po përdorin ato që thonë mbrojtja më e mirë është sulmi. Pra pasi që nuk kanë asnjë argument për të mbrojtur për këtë, hajde të hidhemi në sulm dhe me këtë mënyrë në një farë mënyrë me u mundu me e amortizu atë se çfarë ka ndodhur. Nëse mundem me ato që ka tha Fidoni së fundi, para un mendoj ndryshe në ato se a duhet të kujdesen apo jo deputetët kur janë në ndërtesën e kuvendit. Për mua ndërtesa e kuvendit është institucion publik dhe aty duhet bëhet vetëm politik në interes të publikut dhe ka kamera gjithandej, kështu që deputetet e din se janë kamerat e sigurisë, po të përgjohet edhe të dëgjohet. Çka duhet të diskutohet tjetër përveç çështjeve që janë në interes të publikut? Pra mendoj, xhirimi është jo ligjor. Nuk po të kuptoj. Kjo është rëndësishme. Kjo si metodë, kjo si metodë. Për momentin ku jemi, po që mund të kesh përdorur kjo, mund të hapet një rrugë për të ka në rast të tjera. Jo, jo, çështje debatit tash. Jo, një çështje tjetër. Në debatin cilin me bëjmë, çka ka rëndësi ja është e lirshme ajo. Hajde. Duhet me theksu sepse është diçka tjetër kur xhirohet edhe një qytetar se duke e përdorur këtë nesër. Ja, jam fal lutem. Fal lutem, gabimi fatë alyti. Qytetari nuk me vendim me pushtetin. Kesh të thonë. Po prandaj sum le me përfundu hale, sepse on thash. Po në pushtet shipe privatësi nuk ka. Po mirë, dhe ti s'po më përfundu sepse on i thash ti do. Po ai është shërbim shtetit. Okej. Ndyshe ke noi Alili me fol. Okej. E mu përgju. Do më honë, e ndysh o zyrtar i shtetit. Po mirë, dhe ti s'po më për përfundu, prandaj po thamë, në kuvend nuk duhet ketë veprime, diskutime që janë, në kuptimin që nuk mund të jetë në interes të publikut. Po, kuvend është në kushtet ka privatësi. Exakt, po kuvend është në kushtet ka privatësi. Po, kur është qështje që e prek interesin nacional, publik, është tjetër gjë. Dhe kjo edhe nesër, po të shkoj në gjykat, interesi publiku dhe ka raste... Dhe të smunë zera është gjithë shka nga një pushtetar. Dhe ka raste, unë jam morë bukur gjatë me qasjen dokumente publike me drejten e kështu me darë, dhe ka raste, madje, për shkak të interesit publikut, edhe vendime të shërbime inteligente janë bërë publike. Pra, kjo matët, e dyta, qështja tjetër, ato që prap me vazhdu ku tha Fidoni, po më duket një loj, edhe unë një loj konspiracioni po baj, por si kur ka një përpjekje televizës vetëvendosje që me shku në zgjedje duke i fajsuar partneret e vetë të vegjel institucional. Shiqoni çfarë ka ndodhë në këtë javën e fundit. Dy njerës këto dit janë tituj në media, për fajin e tyre, patkesisht të dy agro,